Ejo, përshëndetje djem, unë jam Gjemolja dhe sa jemi këthy në një video tjetër në kanalin ton me lojnë Rocket League. Sa jemi natu e bua dhe një video tjetër në kanalin ton me lojnë Rocket League, një loj që ju ka pëlqy shumë video e pare dhe jo vendosat që sot më këtime video 2 direkt që mos me hup edhe ju lojnë që jini të e pëlqy shumë se video e pare i ka diku 100 e dishka views që i ka marë, ka dollë para disa dite, nuk e moj men para sa dite, po di që këtë javë dikur e pata që i videon e parë, po kështu që videon e dytë jena, parëse me fillu kësa video më sa një like dhe subscribe për këtë ju që ka dëni me vazhdu e po që për i pëlqen shumë ka marë lojka video e fundit, e video e parë në fakt, ka marë lojka edhe shikus te për kështu që vendosa që sot më këthime një video tjetër edhe me po se që ka me nashu kjo. Më sa një me bo like dhe subscribe edhe shkojmë direkt me video. Peace. Okej, djem, u këthim edhe tash përvazhdojmë direkt me videon, më stupim ku hiq edhe jena gati me fillu lojën si jena të lujt si javën, si videon e kalune që i ka 140 views më do këtë i pat kështu që ju ka i pat për që shumë ajo fajne edhe GG, përvazhdojmë. Ko ma? Ma është mësë për këtë jetë ma? E që ti da? A muri majmuni. Majmun! Ta shëjmë se që këna me bo. Op, op, op. Na japën. Një azara jemi të hup. Go! Direk! O! Dy zara jemi të hup. Jemi të hup. E ka hup të lisht. Auto gol. O hadde be. Op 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 op. Okej. Shtu edhe pak. Bravo. E shënoj golin, 2-1. GG, vazhdojmë. Goli dyt! Let's go! Që kjo jo pete shënaj, valla! 2-2 GG. Te për loj interesant të ka shkën. Mabe? Që goli tret! Goli tret, valla! O, po loj interesant dhe o djemë. Qëfar golli, o, dy golla njëti dha.
Jena tu ja këty rezultatin si kur gjë heq. GG. Qabe. Aje. O, ikma. O, qëra pas nësë. Okay. Oh, kështu e. Ja nëna. Oh! More be! More në barazun. Ah! Bërti të më falde. Në barazun, shazot. O, gole! O! Jo. O, be. Së njën ka bëjë sen. O, po, po. Këm të shku ma. Mërë në japën gulli. Shka jem të bojit sim të ditë për lyqë të lojtë. Lemani be. O e ke! Mërë e ke! Qëfar nubi e! Qëre mori nuk e ka e këqyre, këqyre, veç këqyre një djemë. Që fa budale? Na këthyn lojen, njerën ja këthyn tash ata neve. Atë gulli, gjithi. Gulla ja për që shkuj, 4 gulla ja ka kajt në unë në shkuj, aleri. Golli! Ora. Ona japën gollin. Ja. GG. Pass, pass. GG. O zema, o majmun. Edhe majmun te ko ka. Aj pe jep ka gol ata mo edhe majmun. Ora, gol! Barazim. Overtime. Tu kush e jep golën e fiton lojën. Gol! Po! 6-5. GG e fitum lojën. A, po e fort lojë, shiqër. Ku. Shpejt. Se kum dit që kjo ma u si djem në gjunë ma shpejt. Edhe në disa rose kum arru me përdor. Edhe kure kum dit edhe kum arru me përdor. Po tash që e përdor edhe jo pa gull. Që kjo ke djem, video në shka bilqy, like edhe subscribe.
Nëse nëse doni më kthy sa më shumë e video tjera, tregoni poshtë në komente, babush. Edhe GG, çka ke? Shihemi dia video tjera. Faleminderit shumë, fitoria e Rodhës me gollin tëm në fund e fitova lojën. Edhe GG. Sot ditë të shkam i thonë, shihemi video tjera. Peace. Thank you.